Mirëmbrëma dhe mirëseret në këtë kubin sportiv. Jemi në ekran e Euronews Albania për të diskutuar përballjet interesante që zhvillohen mbrëmjen e sotme ku spikat gjysmëfinalja e parë në Kupën e Italisë ëmës Juventusit dhe Interit ku partizanët e shohin si mund të themi shpresën e vetme apo shpëtimin për gjatë këtij sezoni ku në Itali nuk kanë arritur dot pra të sigurojnë Europën po ashtu të eliminuar dhe nga UEFA Champions League. Ndërkohë në anën tjetër, skuadra e Liverpoolit përballet me Chelsea në Premier League-n angleze. Për të diskutuar për këto përballje, por sigurisht dhe për skuadrat kryesore sa i përket ligave apo top 5 ligave në Evropë, mua studio është portieri Burelit Kadri Birja. Birja, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ndërkohë sigurisht do të kemi edhe në një lidhje më pas Skype nga Kosova Gazeta e Artion Aliu. Ndërkohë nuk e di nëse më dëgjon Artioni. Artion, përshëndetje. Po ju dëgjoj, përshëndetje edhe për ju në studio. Si një tifoz i Arsenalit, sot duhet të flasim pak për skuadrën e Liverpoolit, ndoshta edhe pak për Chelsea-n. Pasi Arsenali duket i sigurt drejt titullit kampion. Nëse nuk do të bëni atë që gaboi dhe Chelsea pak sezonin e parë, në më saktë Liverpooli në atë përballje me Chelsea. Yes. Mund ta përsërisësh po? Shpresoj ndodh ashtu si thoni ju, un prita që Liverpooli do ta ndal Manchester City në weekend dhe na bëj një nder, po nuk ndodhi ashtu sepse Manchester City. Endali, endali. 4-1 për Manchester City duket. Manchester City ishte shumë superior ndaj Liverpoolit dhe arriti një fitore të madhe. Sigurisht se do të jetë një motiv shtesë për ta që të vazhdojnë drejt titullit. E bukra është se Liverpooli që Arsenali takohet me ta në weekend, Arsenali në mesjavë pra pushën, ndërsa Liverpooli ka një ndeshje mjaft të vështirë sonte në Stamford Bridge kundër Chelsea dhe ndoshta do të jenë të lodhur dhe nuk do të kenë mundësi apo kohë që ta përgatisin ndeshjen sa ka edhe Arsenali. Ndoshta do të jetë favori vetëm pasi që Arsenali u thënë në Anfield pa njëri nga lojtarët kryesor William Saliba pritet të mungojë do të jetë mungesë e madhe pasi që i vetmi lojtar që mund zë atë hapësirë do të jetë Rob Holding dhe nuk është se Rob Holding është janë sigurt Në rregull, okay, Birja, përpara se të ndjekim kronikat, një skuadër që të ka bindur në Europë, jo Milani, jo ndeshja me Napoli, diçka tjetër. Nga skuadra e Champions League-s? Në kampionat, Arsenali në Premier, Bayern në Gjermani. Po më thon drejtën e Bayern me ecurin që kishte në fillim më ka, jo se më ka surprizuar se nuk është Bayern ekip që të surprizon, po që e ka ngrit nivelin goxha edhe në ndeshjet me Parisin. U duk që ishte një skuadër me për emrin që ka me atë lloj niveli. Realisht edhe Milani, jo për tifozik, edhe Milani në dy ndeshje me Tottenhamin, më ka luajtur si një ekip i madh, cinik. Edhe besoj se këto dy skuadra që nuk kanë pas shumë pritshmëri nga të tjerë, sepse pak a shumë ekipet e tjera kanë pas pritshmëri. Vjoni tifozët e Milanit të besoni që do ta fitoni Champions League-ën? Jo, më duket e habitshme kjo. Jo, përfitimin që Champions League është, domethënë as gjithmonë kush hyn garë, gjithmonë hyn për të fituar. Unë kam qenë këtu ke ju që e kam thënë që Milani në Champions League gjithmonë do mundohet të shtyjë sa më shumë sepse ka vite që i mungon. Edhe patjetër që do ta marrë të marrë sa më shumë të mundet nga ky kompeticion këtë vit. Dhe besoj se edhe kjo ndeshje me Napolin, besoj se mund të jetë e kalueshme. Besoj se mund të jetë e kalueshme. Pastaj më mbrapa aty normalisht dhe jenë ato ekipet pak më të rënda. A ma favorizues shorti, pasaj Benfica ose Interi, e kanë bajt mirë me italianët. Po, besoj se nuk ka lidhe se është favorizues, kjo është pjesa e fatit, po. Në jërë duhet dhe pak fatin me vete që të ecësh pak më përparë, normal. Okej, si që për diskutonim pra, mbrëmjen e sot me luet gjysmë finalja e parë në Allianz Stadium në Torino, aty ku skuadra Juventusit pret Interi. Gjysmë finalja e parë e Kupës së Italisë, ajo mes Juventusit dhe Interit luhet mbrëmjen e sotme në Allianz Stadium. Skuadrat u kanë dhënë fund përgatitjeve, ndërsa në orën 21 zbresin në fushën e lojas. Bardhezin të udhëhequr nga Maximiliano Allegri e shohin Kupën si shpëtimin e sezonit. Përballja pritet të jetë luftuar për faktin se edhe Interi rrezikon të mbyllë sezonin pa një nga tre trofe të rëndësishëm në rast të një dështimi në Kupën e Champions. Për faktin se Napoli është shumë pranë fitimit të kampionatit. Pogba pritet të mungojë edhe në këtë përballje të parë gjysmëfinale, ndërsa Bonucci e Chiesa janë në dyshim edhe pse janë parë të stërviten me skuadrën.
Në anën tjetër, Turku Çalhanoğlu, Skriniari D'Ambrosio nuk janë në dispozicion të Inzaghi-t. Në dyshim është vetëm mbrojtësi i majt Di Marco. Kujtojmë se Interi i Juventusi janë përballur me njëra tjetrën në finalen e shkuar të kupës, ku Zicaltri triumfua në kohën shtesë. Pirja, pra gjysmëfinalja e parë, Juventusi përballet me Interin. Nuk e di si ishte këto skuadra, Juventusi mund të them e vetmja shpresë për të mos e shënuar dhe një tjetër sezon të dështuar, ndërkohë në anë tjetër Interi një ecuri deri diku të mirë në Champions, ndërkohë në kampionat synim me Europa që duket i prekshëm edhe pse ka shumë javë në lojë. Pastaj ja bën një analizë shumë të saktë. Unë mendoj se edhe Juve edhe Inter janë në dy pole të kundra për momentin. Një Juve që do të shpëtojë kampionatin siç e thatë edhe ju, edhe vetëm mundësi për ta shpëtuar kampionatin këtë vit është Kupa e Italisë, mendoj. Sepse vetëm kjo i ka ngel këtë lloj kondicioni ka ngel. Patjetër do luftojë kampionat për të kapur Champions League-n, por po mos më dal pas një lloj trofeu këtë vit, besoj se do jetë shumë e fokusuar ke Kupa e Italisë. Sa për Inter, mendoj që do jetë një ekip pak më rezervuar sepse ka dhe kampionatin për të ruajtur vendin e për të kapur kaçën e Champions League-s, ka dhe Champions League-n që ka dy ndeshje të forta dhe besoj se nuk është një ekip që mund t'i përballojë të tre kompeticione dhe mendoj që do jetë më i fokusuar këto dy kompeticione më të mëdha. Do pra me ekipet këtij niveli që të mos kenë atë lloj kapaciteti për të luftuar në të gjitha frontet? Jo, nuk është se ndodh, sepse normalisht organika e çdo ekipi të madh është shumë i ngjeshur, edhe patjetër që nuk krijon problem, por ideja është se sa ekipi drejtuesit e Interit edhe ekipi i Interit e ka vlerësuar kupën dhe për të lënë me një anë ku nuk e diun nëse të Champions League-s apo qoftë kampionati për të siguruar Champions League-n sa më parë. Kjo do të padë sot se si do rreshtohet në fush, në qoftë se do lënë një lojtar për të shplot për ndeshjen e javës tjetër që ka për Champions League, apo do jetë me gjithë formacionin dhe për të parë në darë. Artion, si e shes si përballje? Miru tha Enrico pothuajse gjithçka. Juventusi pas atyre pikëve të hequra në ligë, dhe të gjithë menduam se do të jetë shumë larg dhe nuk do të arrijë hapin me skuadrat e tjera, por tani po e shohim një Juventus krejt tjetër që vetë është afruar dhe është aty duke garuar për në Evropë, në anën tjetër një Inter që është edhe në Ligën e Kampionëve dhe për mendimin tim duhet të cilësohet si favorit në letër të paktën për ballë Benficës, edhe pse arriti me mjaft mundim ta eliminoj Portën e pam ato momentet e fundit të ndeshjes së kthimit, vetëm fati i shpëtoi. Por janë dy skuadra krejtësisht ndryshme, të dyja janë përballur me probleme të natyrave të ndryshme dhe po besoj që kupa është e vetmja derë dhe i vetmi treni i fundit për këto dy skuadra që ta zën këtë sezon me një trofe në sirtarin e tyre, që të mos mbeten ashtu bësh, sepse nuk besoj që Interi mund ta fitojë ligën e kampionëve. Nëse Interi është mësuar pa trofe, nuk do të ishte diçka e re apo jo? Nuk mendoj se janë në pozicione të njëjta, sepse nëse Juventusi ishte në pozicionin e Interit, ta siguroj unë që nuk do kishte gjithë ekipin të gatshëm për të luajtur për ndeshjen e kupës. Kjo e ke të sigurt. Sepse kur matet e Kupa Italisë dhe Champions League është më e rëndë Champions League. Patjetër sa më shumë çtysh në Champions League, është pothuajse një trofe, siç kanë gjysmëfinale, siç kanë çerek finale, siç kanë finale, patjetër që është trofe. Dhe mendoj se do jenë të dy të kundër, Juve do jetë më e motivuar se Inter, mendoj. Prandaj tash dhe ngelve për të parë formacionin, qofse Interi. Po rëndësi i jep edhe ekipi i kupës. Po nuk ka, nuk ka ta siguroj këtë, nuk ka atë peshë. Kupa, okay, Kupa Italisë është për një skuadër që o do të plotësoj treshen për të marrë të treja, siç është bërë kjo një si tip modë tash, tripleta ose për një skuadër që do të shpëtojë siç e tha dhe jo trendin e fundit. Trendi i fundit për mua është e ka vetëm Juve, ajo Inter, se Interi e ka mundësinë për ta zgjeruar kampionatin e vet këtë vit me Champions League-n. Kjo është ajo që mendoj që dy skuadrat sot do janë të nuk janë të njëjta. Patjetër që Inter do japë rëndësinë se nuk e vëmë diskutim këtë që do japë rëndësinë. Po gjithmonë pas atë nuk është çudi që dhe Interi të mos fitojë as Champions League dhe as kupën. Po nuk dhe qëndron në ditë pozita si Juventus. Edhe Juventusi nuk mund ta fitojë kupën italiane, nuk e di më komat. Sa kupton? Se kjo gjë është ngjeret lidh ndoshta është me fitu kupën ta Champions-in.
Jo, po problemi është se Samirak e ke Juventusin. Jo, jo, nuk është se kam ideja, e kam kjo që gjithë problemi i Indrit është pak e kam pikën kryesore, mendoj unë, ka vetëm kjo Champions League dhe kampionati për të siguruar Champions League-n. Mendoj. Juve ka vetëm 2 pika, ka Kupën e Italisë edhe duhet të rikuperoj 6 pikë që është jashtë zonës së Champions League-s. Mendoj, edhe këto janë dy gjëra të ndryshme. Duke pasi sportist po them, duke qofse unë do i vlerësoja, qofse do kishe kampionatin dhe kupën dhe një kompeticion shumë të madh, normalisht do vlerësoja kampionatin dhe kompeticionin, jo kupën. Juve e ka pak më të lehtë për ta vlerësuar kupën i tij. Mbase unë kam dhe mendimin gabim, ha. Jo, pajtohem me ju. Pra Birja kë parashikon ti si një lloj fituesi në këtë ndeshje të parë? Jo, unë mendoj që më farë favorizuar është Juventusi. Si që thash dhe pak më lartë, do ka një loj motivi më shumë për tecë dhe për ta marrë një kupë për të shpëtu kampionatin. Nuk është se Juventusi është një ekip që me kupën e shpëton kampionatin, se normalisht është ekip i madh. Edhe kjo gjë nuk është e mi vlerësona bën. Po është një mogul i mirë për një sezon të keq, më themi. Këtë vit është besoj se do jetë një gjysë hapi për sezonin tjetër. Është e vërtet Birja që kur Interi dhe Milani përballen me Juventusin i druhen gjyqtarëve? Apo është thjesht ja, nuk mendoj se këtu pastaj do kalojmë ke pjesa e tifozëve shqiptarë që e kanë çdo gjë me arbitrin apo ke. Ja, nuk mendoj në atë lloj nivelesh të ketë probleme gjyqtarësh pa më tepër. Se për shembull Arsenali ti ka prishur shumë punë gjyqtari këtë vit. Për më tepër, jo, nuk mendoj. Domthonë, në qoftë se më përpara Juve mund të ketë i ka vujt pasojat e kësaj arbitrimit, është dënuar, ka shkuar mbrapa, është kthyer, nuk besoj se janë më ato kohë tash sepse ke VAR, ke kamera pafund, ke një orë që t'i jep sinjale është gol, nuk është gol, ndonë alor, dhe tani nuk ke më ç'a bën. Mund të ketë një arbitër që mund të jetë dashamirës, siç e themi në gjunë. Po mbetet vetëm në dashamirësi. Ne kemi një që kur luajmë në ndeshjet brenda i themi arbitrave që na jep 5% në fushë sepse ka pas funksionuar në Shqipëri kjo 5% në fushë me që jemi vendas. Po nuk besoj se në këtë lloj niveli është të krijohen këto gjëra, nuk mendoj. Artion, mund të bësh një parashikim kush fiton sot? Favorizoj Juventusin për një nuancë, po besoj se ndeshja do të jetë e barazpeshuar, por nuk e di pse kam një ndjenjë që Juventusi do ta fitojnë ndoshta ndeshjen, po edhe nëse fitojnë me rezultat shumë ngushtë, eventualisht 1-0 apo 2-1. Ndërkohë pastaj kualifikimi vendoset në Meaca, mund të themi, apo jo? Po, sigurisht. Mbetet i hapur. Okej. Ndërkohë edhe në Premier League-n angleze pra zhvillohen 4 përballje mbrëmjen e sotme, ndërsa më interesanti është ajo mes Liverpoolit dhe Chelsea. Aktualisht pa një drejtues në krye të skuadrës, Chelsea synon kthesën në përballjen që luhet mbrëmjen e kësaj të martë në Stamford Bridge. Blut do të kenë përballë skuadrën e Liverpoolit, e cila vijon krizën e rezultateve. Largimi i Graham Potter ka bërë që Chelsea në këtë ndeshje të rëndësishme të drejtohet nga ish futbollisti spanjoll Bruno Saltor. Si Chelsea ashtu edhe Liverpooli aktualisht gjenden në mesin e tabelës së klasifikimit, ndërsa në 5 ndeshjet e fundit kanë të njëjtat statistika, ku kanë grumbulluar vetëm 7 pikë. Kapiteni Thiago Silva është mungesa kryesore mbrëmjen e sotme tek Blut, ndërsa priten disa ndryshime në formacion. Tek Liverpooli, Thiago, Keita e Bajčetić. Ndeshja e fazës së parë u mbyll në shifrat 0-0. Në kampionatin anglez luhen edhe 3 përballje të tjera mjaft interesante: Bournemouth Brighton, Leeds Nottingham dhe Leicester Aston Villa. Chelsea dhe Liverpooli, Artion, përballen sot. Një mund ta konsiderojmë si kryendeshje në Premier League-n angleze. Ka skuadra tjera të cilat mund të rivalizojnë në një farë mënyrë sa i përket spektaklit, një çift tjetër? Në Premier League, Enrico, është interesant se më shumë i japën rëndësi derbi lokal, pra për shembull Chelsea e ka shumë atë rivalizuar ndeshjen me Tottenhamin ose edhe me Arsenalin se sa me Liverpoolin apo Manchester United, por sigurisht kjo është një klasike e futbollit anglez sepse po përballen dy skuadra shumë të mëdha, dy kultura të ndryshme dhe dy filozofi futbollit të ndryshme. Pavarësisht se këto dy skuadra nuk kanë qenë duke zhvilluar sezonin më të mirë të mundshëm të tyre dhe i kemi parë problemet me të cilat janë përballur, Chelsea shkarkoi 2 trajnerë në anën tjetër, janë ndarë në gjysmë dhe Reds disa kërkojnë shkarkimin e Jurgen Klopp, disa të tjerë mendojnë se ai nuk është problemi.
Por, po besoj që edhe sonde do të na japin ndeshje të mirë. Po pres të shoh se si do të reflektojnë skuadra e Chelsea-t pra pas largimit të trajnerit Graham Potter, sepse ka pasur zëra që disa lojtarë nuk kanë qenë të kënaqur në urdhrat e këtij trajneri. Miriam, e përmendi pak Artioni, mos ndoshta ka ardhur fundi i epokës Klopp, nuk ka më çfarë jep kësaj skuadre, dështon në gjitha merkatot e kryera në bletë e futbollistëve dhe tani mund të themi dhe me eliminimin e një pasnjëshëm nga Champions, duhet t'i dorëheqin, duhet shkarkohet. Po, unë mendoj që Kloppi ka marruar ciklin e vet që vjet, mendoj. Liverpooli filloi që vjet të kishte këto probleme dhe këtë vit po i rëndohen akoma më shumë. Me është vërtet ajo që thua ti që më ka marruar cikli, çdo trajner ka një lloj filozofie të vetën dhe deri në momentin që ekipi ta thit atë filozofinë ti mund të ecësh. Momentin që ti nuk deporton dot më ke futbollistët, mendoj që puna jote aty ka mbaruar dhe patjetër duhet të tapësh crown i themi ne dhe të vi dikush tjetër të fusë një frym tre në ekip dhe të ecin gjërat. Po mendoj në këto pikat si që jemi në futbolin anglez, që pak e vështirë të japësh dërheqje. Jo pak, po shumë e vështirë, mos më thonë e pa mundë të japësh dërheqje, sepse trajnerët e tillë është nuk para japin dërheqje për shumë arsye. Para për emrin që kanë, e dyta për kontratët që kanë dhe e treta pati dhe nuk do të ke një njollë që unë dhash dërheqjen, sepse e kanë pak problem. Këtë e 30 pikë larg vendit parë, mendoj se 42 ta tha, ne 72, që është Arsenali, është pra ne thashë që në fillim që Maroi i ka marruar cikli dhe në moment që i ka marruar cikli ka të vështirë për të hyrë në filozofinë e sportistëve. Arsenali filloi me Artetën, filloi duke u ngretë avash dhe në këtë vit domethënë futbollistët kanë marrë çdo gjë që trajneri ka dhënë, edhe ndaj kanë edhe këtë lloj ecurie, ndaj kanë edhe këtë lloj vazhdimësie në kampionat. Vazhdojnë çdo ndeshje, për mua e luajnë akoma si kujtet nesha e 4 dhe 5 e kampionatit, me sa e kanë parë Arsenalin. Kanë një gjendje fizike për të admiruar. Patjetër të gjithë shpirti garës brenda diçka që Arsenalit i ka munguar ndër vite, besoj. Besoj që trajneri i ka punuar me këtë pjesën e gritjes, patjetër duhet të edhe Graniti, Xhaka, besoj se i ka dhon diçka nga grinta. Besoj se Artioni mund me qeshtë tifozi Arsenalit, mund ma edhe poshtë ose jo këtë pjesën e grindës, mendoj që Arsenali vitet më parë ka pas problem, mendoj pjesën e futbolit të ashpër apo futbolit me grindë. Këtë vit besoj se e kam pak më, jo pak, por e kam goxha të theksuar në futbolin e tyre. Artion, uria për të fituar trofe, nuk e di, çfarë moshe ke qenë kur Arsenali ka fituar për herë të fundit Premier League-në Angleze? Kam qenë vetëm 6 vjeçar pra në vitin 2004, shumë mirë e tha i nderuari, ajo që kam vrejtur si vjetë tek Arsenali për dalim prej sezonave tjera, është se në çdo metër të fushës dhe në secilin detaj qoftë ajo pasim apo pozicionimi më i thjesht në fushë, pra është aplikuar 100% dora e trajnerit Mikel Arteta dhe kjo është vërejtër tek skuadra, por ajo që më ka bërë përshtypje më shumëti është ndjenja e përgjegjësisë tek secili futbollist. Pra nëse ndonjë futbollist nuk e ka quar, ndoshta punën e ti nuk e ka kryer në përpikmëri në fush, është ndjera jo keqardhja se si i lash skuadrën brenda fushës. E kemi parë në ndeshjen me Manchester City në Takehiro Tomiyasu që ka humbur topin dhe Arsenali e humba ndeshje, e gjithë skuadra i është afruar dhe kapiteni Martin Odegaard si i thot duhet ta mbash kokën lartë. Pra kjo ndjenja e përgjegjësisë tek secili lojtar dhe nëse secila ndeshje është në ndeshjet që ka Arsenali ka lëshuar pikë apo edhe ka humbur, është por ai reflektimi më një hershëm nga lojtarët se kjo nuk guxon të na ndodhë përsëri, gjë që nuk e kanë parë tek vitet e mëparshme, është humbur një takim, është humbur një ndeshje dhe gjithçka ka kaluar, dita tjetër ka filluar, por këtë sezon çdo ndeshje është marrur një nga një dhe çdo ndeshje është marrur me përgjegjësi më të madhe tek secili futbollist se duhet të fitohet. Përveç kësaj tek Arsenali këtë sezon nuk e kam parë ndjenjen e inferioritetit ndaj asnjë skuadre, pra Arsenali tek në çdo stadion kundër çdo kundërshtari si mysafir dhe si vend ka dominuar totalisht. Ka pasur ato epizodat e veta që nuk ka performuar më së miri, por në total si sezon ka qenë sezon fantastik dhe ka qenë mjaft dominant si ekip. Pra kemi mposhtur në Anfield
kemi mbushur në Emirates Liverpoolin dhe Manchester United, kemi mbushur Chelsea në Stamford Bridge dhe Tottenhamin dy herë brenda këtij sezoni. Kjo tregon se Arsenali këtë sezon është komplet skuadër me fytyrë tjetër, por ndoshta lëndimi i Gabriel Jesus na la pak mbrapa dhe nëse do të ishte ai komplet këtë pjesë të sezonit nuk do t'i lëshonim shumicën atyre pikëve që kemi lëshuar, por tash ai është i gatshëm dhe besoj që çdo ditë po afrohemi drejt titullit, por na besoni plotësisht fitimin e titullit apo është thjesht një imazh për tifozët e Arsenalit? Sepse po të shikosh Manchester City, nëse zgaboj jeni një ndeshje më tepër apo jo? Po. Po, është Arsenali është me një ndeshje më tepër dhe 8 pikë para Manchester City-t, pra në rast se Manchester City veç e fiton atë ndeshje, 5 pikë. Është 5 pikë, po. Por luajmë në Anfield, luajmë edhe në Etihad Stadium, kështu që gjithçka sipas mendimit tim mbetet e hapur deri në ndeshjen e fundit. Jo, unë do ta kundërshtoj pak, nuk mendoj se do realisht shoh dhe pikët. Në 29 ndeshje Arsenali ka marrë 72 pikë. Edhe po t'i bosh një llogarit thjesht, domethënë është diku ke 80% e pikëve dhe një ekip që merr 80% të pikëve në 29 ndeshje mendoj që është një ekip që ka 80% shanse për të fituar kampionatin, sepse nuk i ka bërë asnjë ekip tjetër, e ka bërë Arsenali. Edhe patjetër pastaj kur të shkojte me Manchesteri me ndeshjet njësoj, besoj me Arsenal, besoj pastaj aty ta siguroj që do vinë punë matematika. Do vinë punë që do shkojë një ndeshje që do duhet debarazimi, nuk do lyr përfitore, por do lyr përbarazim për të mbajtur ekipin poshtë ose për të ruajtur atë një pikë, sepse në këto momente Arsenali ka të gjitha ndeshjet vetëm për 3 pikësha. Momentin që ngushtohet diferenca pikëve, mbaron ulet dhe numri ndeshjeve të skuadrave, hynë punë matematika, pastaj do luajë një pikë, dy pikë, nuk luhet më për ty tre pikë. Arsenali do ta ketë pak më të lehtë mendoj në një ndeshje për ty për dy rezultate, jo për një rezultat siç e ka për momentin, që e ka detyrim për të marrë tre pikëshin. Në një moment të dytë mas 4-5 ndeshjeve do hyjë dhe me laps që do thotë pritse më duhet barazim për të ndeshje, qoftë për 4 pikë, qoftë për 5 pikë. Kështu që mendoj që 80% mendoj unë vetëm do të jetë diçka shumë e madhe. Arsenali gaboi 3 ndeshje rresht, mendoj 4 ndeshje rresht që të rikuperojë Manchester City. E bën Arsenali, asgjë nuk i mungon Arsenalit për të humbur 3 ndeshje. Këtë vit realisht edhe unë kam ndjek, jam pak dashamirës e Arsenalit për në kohën e Henris 2004, siç e thatë edhe ju, ka pas një ekip me ka pas ekip me Pires, me Dennis Berka, me mos gaboj të shtin, me Vieran, qëndërmbrojtësit, ja Rova dhe Campbell, që ka qenë kapiteni Anglis, dhe mund ka qenë ekip shumë i mirë. Edhe në atë vit nuk ka pas, pra ne i kisha këte ide që nuk ka pas grindin, ka pas futbol shumë bukur, për nuk ka pas grindin, ka pas Vilfort, mos gaboj, ka pas, dhe mund ka francezin Vilfort, një sulmus, po, edhe ka qenë një ekip që lutë futbol shpet. Këte vit luan dhe futbol shpet, edhe ka dhe grindën, dhe pa tjetër që është momenti, si që tamë, momenti nga 2004, dhe njështë momenti, po të se gati, po bëhet gati 20 vjetë, 2 dekata, dhe është momenti më i dur për ta marë kampionatin. Dhe në qo se të ashtrujete këte vit, besë të ta ketë vështirë në vizit e tjera për të fituar. Por në qo se fiton këte vit, mund të këtë se pas 2 dekada. Jam sigur që Arsenali der kampion, po të e posit të fëzë dhe dëshira e modhe për të aparë Arsenalin të kampion, po më bënë skeptik ende. Jo, unë e statistika më shumë se sa. Do më duke pa statistika, tem që ka më shumë probabilitet Arsenali, sepse statistika të kanë si dhe këtu, se ndryshe do ishte një ekip tjetër vend Arsenali dhe Arsenali. Ndërkohë ka shumë jafër të më luaj të bira për të vendosur se kush do fitoj trofeu në Angli. Faleminderit Kadribilia ndjerës. Ndërkohë, faleminderit Artion, kënaqësi që ju kisha në Kubin Sportiv. Miq, kjo është hapësira sportive për ditën e sotme. Ju lutem takim nesër në 19:30. Unë Enrico Gabaj, mbrëmjet këndshme dhe natën.